U qyqa ç'na gjeti ça është kjo pikë e zezë, ore. Hyra në shpi unë sot mbas pune, që isha lodhur, 8 orë ikur nga shpia, kur dëgjoj unë burri po llafosej me dikë. Qyqa thash, kush të ka ardhë në shpi, mbajta këmbët e të dëgjoja kush ishte. Nuk ishte njeri shyqyr zotin. Burri llafosej me Gugulushen, se kështu e quajmë Google-in në shpi, se kemi me zë femre. Edhe, Unë tani mbajta këmbët tash ta dëgjoj me kujdes. Për ça bëhet kurioz burri im, ça do të di. Edhe kur e dëgjova e pyeti ky, kush është një burrë i suksesshëm? Wow, thash ça pyetje bëka burri. Do që të përpiqet të jetë i suksesshëm në jetë? Po ai e ka suksesin se ka marrë mua, i suksesshëm është. Po gjithsesi, shikojmë çfarë do i thot Google-i. Googlushja se unë ngatrova. Googlushja i tha, një burrë i suksesshëm është ai burrë që sjell më shumë lek se sa harxhon gruaja. O, të keqe thash. Ça përgjigje të bukur që dhe bëj Googlushe, sa të dua. Pastaj, ky imi, si duket nga inati, i tha, po një grua e suksesshme, kush është? Dhe Gugulushja ia ktheu, Një grua e suksesshme është ajo që gjen një burrë të tillë. Eh, e morëm vesh, si unë si burrë jemi të pasuksesshëm. Ika se jam bërë tym, tym jam bërë dhe ju të kaloni bukur kudo që të jeni. Kalofshi bukur!